Është koha tani të fillojmë bisedën me mysafirët e ftuar në studio. Sot themelohet klubi Prishtina Newborn. Për të na treguar pak më shumë rreth themelimit të këtij klubi, ne kemi ftuar në studio Shpëtim Qerimin, kryetarin i klubit e klubeve në fakt rotariane në Kosovë, si dhe Luan Durmishin, sekretar. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët në studion e programit të gjithë. E Luan, ne kemi edhe artist, besoj që e njëni të gjithë. Mirë se erdhët. Sot, zyrtarisht, pra do të bëhet themelimi i klubit të ri Prishtina Newborn. Një aktivitet që është menduar mirë dhe është zgjedhur data historike për ta nisur një klub si që është Newborni, si që do tjetë Newborni, apo jo? Po, pikrisht, Rotary Klubi Prishtina Newborn sot e feston në pranimin e saj, zyrtarizimin e themelimit dhe pranimin në Rotary International. Kjo është procedura cilat i përmbush çdo klub pas themelimit saj. Antarësimin në Rotary International e tregon një herët edhe e vërteton se klubet e Rotaryt që funksionojnë në Kosovë janë të pranuara ndërkombëtarisht dhe kjo është bërë fillimisht në vitin 2006, kur mënyrë zyrtare është pranuar për herë parë Rotary Klubi i PES. Për ndryshe, aktivitetet Rotaryt ka pas edhe para vitit 2006, por datë e pranimit Kosovës në Rotary International logaritet si vitit 2006 dhe Rotary Club PEA është klubi pari pranuar ndërkombëtarisht. Në ndërkohë, Rotary është zhvilluar shumë në Kosovë, do të të shtrit numri i klubeve, dhe momentalisht na do të jemi klubi i 13 dhe jemi klubi i 13 i pranuar në Rotary International. Jemi shumë me fatë që kemi qenë pjesë e antarëve themelues, sepse klubi fillon në atë mënyrë, kur një klub që ekziston... Si funksionon një klub? Si themelohet një klub dhe si funksionon pastaj me antarë, me aktivitete, me të gjitha? Klubi i ri themelohet në mënyrë duke u dhëgjur regullat dhe parimet e Rotary International, një klub ekzistus e sponsorizon, dhe të të përkra prej filimit, inicimin dhe themelimin e klubit ri, edhe mandej përmbushën disa kritere që janë, mas pari regjistrohet klubi në autoritete lokale, edhe mandej pas përmbushës kritereve për zyrtarizim në Rotary International, të të është një numër i kërkushëm themelor prej 20 antarëve, edhe mandej... Një klub së paku duhet i ketë 20 antarë? Po, për themelim të klubit ri është kërkesa prej Rotary International që tjetë numri minimal prej 20 antarëve dhe më vonë rritja më varet prej interesimit dhe prej aktiviteteve cilat të zhvillon klubit. Vetëm një spjegim edhe rreth Rotary International është një organizatë e shkëlqyshme, e shpëndarë në për gjithë botën. Momentalisht ajo përmban një numër prej 35.000 klubeve në gjithë botën dhe një numër të rotarianve prej 1.2 milion. Kjo është një organizatë shumë e madhe. Qa benefiti ke një si pjesë e kësaj organizatët madhe? Benefiti kryesor e qenunit rotarian është shoqërimi i njerëzve, e dyta është privilegj e qenunit rotarian dhe e treta është shoqërimi, krijimi, misive të reja cilat ndikojnë në rritjen e mitësive të reja, vullnetit mirë cilët e shprejnë antartë në klub në realizimin e projekteve që kam për qëllim zhvillimin e jetës në komunitet. Kjo në nënkupton... Cili është misioni i një rotariani? Misioni i një rotariani është që të investoj me punën e vetë, me krejt aftësit dhe me potencialin e vetë në punt dhe në realizimin e projekteve cilat i udhëheq një klub. Misia që kryohet mrenda antarëve të klubit, është ajo kryesorja që manifestohet mandej në realizim të sukseshëm projekteve dhe interesimi i komunitetit për të pas Rotary Klub në mesin e saj me qëllim që të përmirësohet jeta e qytetarëve në një komunitet. Fushat kryesore në cilat bazohet Rotary janë 6 fusha cilat u thiqen nga Rotary International dhe nga se cili klub ku punon dhe vepron, janë promovimi i paqes, sigurimi i ujit pastër, mbrojtja e shëndetit nanës dhe fëmis, luftimi i smundjeve, përkrahja e edukimit dhe
zhvillimi I ekonomive lokale. Do të këto janë fusha në cilat bazohen projektet cilat I realizon se cili klub rotari. Mirë, Luan, ku është parë nevoja për ta bërë edhe një klub të ri, si që është tash klubi New Born? Realisht në Rotari, sa ma shumë klube që ka një shtetë apo një distrikt është shumë ma mirë, sepse këto që I tha kritë shkëtimi, dhe me thonë, visa pasurojnë Rotarin në përgjësie dhe veç sa e zhvillojnë komunitetin brenda cilit t'i gjendësh. Kështu që është mirë jo vetëm klubi 4, po edhe klubet të tjera të ketë krye qyteti edhe Kosova në përgjësi. Dhe kjo është, dhe më thonë, e mira e Rotaris. Unë realisht, kështu ku kanë janë na artisat kema ndra ashtu iluzionare. Shpesh mendoj që kishte qenë mirë ndonjëherë të bëhet një shtet rotarian dikun në një vend të ku ka funksionoj më mirë. Ndonjë shkretin jo, po është mrekulli, domethënë të qenurit rotarian është mrekulli. Çfarë do të ketë ndryshe në bazë të një informacioni që mora derisa po shtetoja për tashmë klubin e ri New Born, do të ketë në fokus më shumë çështjet kulturës, fushën e kulturës, edukimit brezave të rinj në këtë fushë, si dhe përpjekjeve të tjera në bashkëpunim gjithmonë me klubet të tjera, siç e përmendi edhe shpëtimi që klubet funksionojnë zinxhir. Kjo varet krejt prej, do të them prej klubit, se çfarë qëllimi i vë vetës përpara, do të them çfarë fokusi ka. Ne po mendojmë që fokus kryesor të jetë edukimi edhe kultura, janë do të them dy taboret shumë të rëndësishme të cilat Kosova pak ka ngecë bukur shumë. Do të them edukimi i brezave dhe i talentëve të ri, me mundësinë e japjes së bursave nëpër universitete të ndryshme nëpër Evropë dhe botë. Gjithashtu forcimi dhe përkraja shumë e kulturës, duke di që... Në çfarë forma keni menduar që ta përkrani kulturën në përgjithësi, përveç bursave që I përmende? Këto do me thonë do t'jene dy fokuset kryesore, kurse projektet e tjera, çfarë do të ne që të shojmë të arsyshme... Gjatë rrugës, nuk do të ndalimi, do me thonë, se përkrahuri qka do që ka nevoj komunitetin përgjithsi edhe njerës me nevoj edhe familjet e varfuna dhe kuta diune. Ndoshta është mirë sepse Kosova ka jashtë zakonisht shumë potencial të madhë në kulturë dhe kjo po I mungon shumë rreth paraqitjes në për vendet e ndryshme të botës, kur po dihet se imazhi më I fuqishëm që tash është kultura. Unë nështë ta personalisht këtë e mendoj. Dhe natyrisht që në Kosovë jemi I vetmi klub që I kemi këto dy tabore, dhe më thonë, fokus qëndror, njëherë për njëherë. Mirë, më duke që ke dëshirë me shtu diçka tek? Kryesisht, këto që I përmendi Luani, do të të kjo do tjetë fokusi ju në po duke mos anashkallu normalisht ato 6 fushat I rrë që I përmenda. Projektet cilat I realizon Rotari dhe që I ka realizu dhe I tash në Kosovë janë dërë punë të shumë të mdoja që ka kryrë. Përmendim një, dy nga projektet të cilat kanë dikuar në përmisimin e jetesës shqetarët e Republikës Kosovës? Sigurisht, unë mujmë e përmend dhe I tash projekte që kanë kryrë Rotari Klubi Pejës, Rotari Klubi Ferizojt, gjithashtu Rotari Klubi Prishtina International, ata kanë, dhe tash kanë kry projekte edhe në sigurim të ujit për shkollat në përviset rurale të komunave të ndryshme. Thotë, kjo në shikim të parë duket si është e mundun, për shembu sot në Kosovë, në këtë kohë, mos me pas një shkollë uj, po e vërteta ka qenë e hidhur, ka pas shumë raste, edhe për këto Rotari klubet që I përmenda kanë realizu projekte shkëllqyshme, edhe kanë siguru në zanzëve të kenë ujtë pishëm në shkollat e tyne ku I krynë aktivitetet shkollore. Në përgjithësi, Rotari është një organizatë shkëllqyshme, tash pak me spjegu qka është edhe qka nuk është Rotari.
Rotari nuk është organizat humanitare, do thotë nuk I siguron, nuk e ka karakterin humanitar. Si financohet një Rotari Klub? Rotari Klubi, Rotari International përgjithsi, kur është themelu në vitin 1905 në Chicago, me iniciativën e një avokatit të njohur, si Paul Harris, a I ka është taku me katër shokët e vetë në një zyret të avokaturës vetë në Chicago, edhe kam vendosë që me e kam pa, e kam vlerësu nevojën se ka, bota ka nevoj për një aktivitet tilë, edhe kështu ka kanë donë iniciativën edhe kështu ka fillu. Kjo ka qenë rritja impresive, dhe thot prej vitit 1905, kur është themelu klubi parë në Chicago, atër kjo e ka marrë një rjedhë. Dhe thot, Rotary është një ecuri, e cila është zhvillu sot edhe kam rri në ato numra që I përmenda pak më parë, sot janë 35.000 klube në gjithë globin, cilat punojnë prej Alaskës deri në Australi, edhe ma gjerë, edhe në vete përmbajnë lidertë. Do të thotë kriteri kryesor është antarët të jenë lider në biznesin e vetë dhe në jetën profesionale. Dhe kështu pasaj me të ardhura personale mbahet një klub? Rotary International pas themelimit në vitin 1905 e ka themelu edhe fondacionin e vetë, por disa vjetë më vonë, dikun në vitin 1917, dhe tash Rotary International ka fondacionin e vetë, e cila I përkrah dhe I investon në projekte cilat përzgjidhen, duke fillu prej projekteve të klubit. Tash, njëra e organizimit është ashtu që një numër I caktum I kërkushëm I klubeve organizohet në një distrikt, mandej distriktet organizohen në zona, dhe qendra është Rotary International me selin Chicago. Do të të krejt këto mjete me cilat posedon fondacioni Rotarit, I përmledh obligimet dhe tarifat që I pagun se cili klub, se cili antar, se cili klub në Rotary International dhe të njëjtat mjete shfrytëzohen mandej për projekte të caktume. Në këtë rast po du me veçu si një projekt më të madh të Rotary International është projekti I njohur End Polio. Do thotë kjo ka filluar rastësisht prej vitit 1979 diku edhe tash në këto vjet kam rrisë se numri I fëmijëve të prekur prej polios është diku në gishtat një dorës. Do të thotë, ideja e projektit ka qenë çrënjosja e poliomielitit, si një smundje shumë e rrezikshme dhe e keqe për fëmijë, do të thotë Rotary e ka çrënjosë këtë smundje në krejt globin. Mirë, atëherë, Shpëtim Luan, unë ju falenderoj shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit e programit Mëngjesit, edhe suksese punë të mbarë me çfarëdo aktiviteti që merrni në tuar. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, pra këtu përfundojmë bisedën me mysafirët e ftuar në studio dhe tutje kalojmë tek një material nga sporti. Pra, ai për cilin po flasim është njëri nga futbollistët e rrallë I cili me talentin e tij arriti që nga vështria të depërton në Evropë derisa tani luan në njërën nga klubet më me traditë të Bundesligës në Werder Bremen. Përfaqësuesi I Kosovës në futboll Milot Rashica, I cili këtë muaj e shënoi golin e parë për Verderin, sonte do të ketë sfidën e radhës. Ai me të përzgjedhurit e tjerë të Kosovës do të përballet me Madagaskarin. E ndjekim bashkë materialin e përgatitur.